Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu tha se sulmi i raketori i Iranit kundër Izraelit dështoi dhe u zotua për hakmarrje. Luftimet e 24 orëve të fundit në shkallë të gjerë nga data 1 deri në 2 tetor kanë shkaktuar mbi 70 vdekur në Liban, Gaza dhe Izrael. Ky i fundit u godit me dy sulme terroriste në Jaffa dhe Tel Aviv, ku mbetën të paktën 8 të vrarë. Po kështu 55 viktima si dhe 156 të plagosur u raportuan nga fronti luftës në Liban. Irani pretendon se e ka përfunduar sulmin e tij kundër Izraelit pas lëshimit të rreth 200 raketave mbrëmjen e kaluar, por një kërcënim tjetër vjen nga Teherani. Ndërkohë nga Izraeli vazhdojnë inkursione toksore drejt Libanit jugor. Ndërkohë Garda Revolucionare e Iranit tha se sulmi me raketa ndaj Izraelit ishte një përgjigje e vrasjes së kreut të Hezbollahut Hasan Nasrallah javën e kaluar, si dhe të liderit të Hamasit, ndërsa kërcënoi se do të kryente sulme shkatërruese nëse Izraeli do të përgjigjej. Irani ka kërcënuar se nëse Izraeli do të vijojë luftimet, do e kthejnë ato në hi. Edhe mëngjesin e sotëm Izraeli u zgjuan në alarmin e sirenave për bombardime, ndërsa u konfirmua se në shumë zona veriore të vendit u dha ky alarm. Ndërkohë ministri i jashtëm i Izraelit, Israel Katz, shpalli personon grata, sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres, duke i ndaluar kështu hyrjen e tij në vend. Ushtria izraelite ka raportuar se disa prej bazave të tyre ajrore ushtarake u goditën nga sulmi me raketa iraniane gjatë mbrëmjes së kaluar, ndërsa si pasojë e këtyre sulmeve u dëmtuan ndërtesat zyrtare, por megjithëse asnjë avion nuk u dëmtua në sulm. Të gjitha goditjet e raketave në bazat ajrore izraelite konsiderohen të paefekshme, çka do të thotë se nuk u shkaktuan dëme në operacionet e kryera. Ndërkohë ushtria libaneze njoftoi se ushtarët izraelit shkullën kufirin, duke hyrë 400 metra në territorin libanez përpara se të tërhiqeshin. Baza e problemeve të rajonit është prania e forcave të tilla si Shtetet e Bashkuara të Amerikës e disa vende europiane që pretendojnë në mënyrë të rreme se mbrojnë paqen dhe qetësin. Kështu ka deklaruar lideri suprem i Iranit Ali Khamenei në fjalimin e tij të parë publik pas sulmit raketor të Teheranit ndaj Izraelit. Ndërkohë Franca ka mobilizuar burimet e saj ushtarake në lindjen e mesme të martën për të kundërshtuar agresionin iranian, ndërsa presidenti francez Emmanuel Macron u shpreh se dënon me vendosmërinë më të madhe sulmin e Iranit kundër Izraelit. Nga ana tjetër, ushtria izraelite nëpërmjet disa mesazheve në mediat sociale u ka kërkuar civilëve libanez që të largohen menjëherë nga fshatrat që ndodhen në Libanin jugor. Për shkak të ndonjë sulmi të mundshëm, civilëve libanez u shpërthyrje të shkojnë në veri. Ndërkohë Korpusi i Gardës Revolucionare të Iranit tha se sulmi të martën ishte hakmarrje për agresionin e Izraelit kundër aleatëve të tij në Liban dhe në Gaza. Ai tha se çdo hakmarrje do të përballet me shkatrim edhe më të madh. Irani nuk dëshiron një luftë më të gjerë pas sulmit të tij të paprecedent ndaj Izraelit, tha për CNN i sekretari i mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Mark Esper, ndërsa i theksoi se aftësitë ushtarake të Iranit janë të kufizuara. Irani përdori vetëm të drejtën e tij të vetëmbrojtjes bazuar në kartën e Kombeve të Bashkuara dhe shënjestroi bazat ushtarake, si dhe ato të sigurisë së regjimit sionist të martën. Kështu tha ministri i jashtëm iranian gjatë bisedave telefonike që pati gjatë natës me homologët e tij në Gjermani, Francë si dhe Mbretërinë e Bashkuar. Ndërkohë policia në Danimark ka deklaruar se dy shpërthime ndodhen gjatë natës së shkuar në afërsitë të ambasadës së Izraelit në Kopenhagë. Ndërkohë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan deklaroi nga parlamenti se pas Libanit dhe ripit Gazës, Izraeli synon të pushtojë Turqinë. Në fjalën e tij, kreu i shtetit turk kritikoi komunitetin ndërkombëtar si dhe botën islame, duke thënë se askush nuk e ndalon Izraelin. Duke vepruar në ndelirin e tokave të premtuara pas Palestinës dhe Libanit, Izraeli me fanatizëm të plot fetar do t'i vërë syrin atë dhe oton, e them me bindje të plot këtë gjë. Pavarësisht nga kostoja, Turqia do të vazhdoj të qëndroj kundër Izraelit dhe i bën thirrje botës të bashkohet me këtë qëndrim të nderuar. Ne populli turk nuk do t'i lëm kur vetëm popullin libanez gjatë kësaj kohe të vështirë e do t'i pushtesim ata me të gjitha mjetet tona, tha Erdogan për mediat e huaja.